studio me kolegun kolegu Nelvi, Ervin Leka për të folur për njëjarja në cilë ka bërë gjiro e rjetit ditën e djeshme edhe pse ndoshta të pa denja etikisht, videot janë shpërndarë në rjetët sociale, bëjtë fel për përflasim për kërish për videot e krye bashkjaku të kuksit, tash më ish krye bashkjaku kuksit, sa fetë gjithë i si cili është filmuar duke kryer mardhënje intime me një zojnë ambjentet e zyrës së ti në bashkinë e kuksit. Ervin, mirë mëgjes, farim për kohën. Pa të ne do të diskutojmë, sepse nuk doan të prishim fundjavën asë kujta, do të diskutojmë për përgjësit ligjore sa fetë gjithësit. Qëfar rezikon konkretisht dhe a rezikon diçka konkretisht? Në fakt, spak që me nisjen pra e shpërndarje së kësaj video, ka nisur kryesisht një jetim përsa i përket përmbajtje së kësaj video, dhe prita që të merë në pytje, në fakt, vajza është marë ditën e djeshme në pytje nga në prokurorve të spak për të dhënë sjarime si lidhur me këtë video, Ndërsa në pyëtje për të të edhe zëti gjitë pra lidhur me këtë video. Përsa i përket akuzave që mund, spa, në, mund të ngrejt pra spak dhe organi akuzës së posaqme ndaj safet fe gjitë të pritë të shikohet në ditët në vim, por ajo që rezikon gjitë është pra uh, akuzat për shpërdorimin e detyres të pakën si pas ligjit para shikohet burgim dhe i në 7 vite. Po, pra a para shikohet e jemi në kushtet e konsumimit të uh, vepres penale dhe shpërdorimit dhe detyres në kushtet e videos të djeshme, pra kryerja e marrëdhënies seksuale në zyrën, në një zyrë publike, zyrë shtetërore, a, a konsiderohet shkelje ligji, domthonë shpërdorim tyre në këtë rast? Pikërisht këtë do të bëj edhe spak pra lidhur me ngritjen e akuzës do të hetoj nëse pra ka pasur një shpërdërim të detyrës duke i kërkuar kësaj vajze pra edhe favore seksuale në këmbim të punës okay. ose ditë shkaj e tjetër, dhe pikërish mbi këto gjetje që do të ketë nga ana e prokurorisë, po saqme do të ngrihet edhe akuza. Po ashtu është edhe një akuz tjetër është neni 105 i kodit penal që parashikon pra kryen e mardhënjeve të vartësis, pra kur vartës i kryen mardhënje me një punojnëse. Por në fakt, ende nuk dihet nëse vajza në fjallë që shfajgjit në këtë video është apo jo punojnëse e bashkisë së kuksit në këtë rast, dhe e, si pas këti neni të paktën, si pas e, kodit penal që parashikohet, është një dënim që mund të marrë deri në tre vite burkë, por pigërish pra duhet bërë edhe pasyrimi i akuzave që duhet të ngrës pak pra në ditët në vijim pas marrës në pyti dhe balafacimi të dy versioneve, si nga gjithsi, por edhe nga vajza në fjallë. Keni informacion nbi kontekstin e videos, pra a ka video tjetër që dëshmon për shumë nëse zodi gjithsi është duke kryer një vepër penale për shkak të shpërdorimit të detyrës ju e përmendët pak më herët në rast se kemi për shembull një premtim për punë. Në atë rast do kishim një shkelje flagrante të ligjit e cila do të shoqërohej ose do të pasohej me një dënim të të gjithësit. Me një hetim para pra kishte më pas me një dënim. Kemi informacion nëse ka më shumë se ajo video informacion më shumë. Në fakt, dhe në këto momente edhe prokurorie posaqme, por edhe pjesa tjetër e gazetarve janë të reguar pra të rezervuar dhe nuk është se kemi një informacion të marrë nga anë e prokurorie se posaqme për shkak edhe të sensitiviteti që ka kjo video dhe përmbajtja saj, por me sa duket gjithë ka që në planifikuar. Pasi si edhe pozicionin, unë ka mundur të, të bisedoj me një ekspert në fakt të kësaj fushë dhe duke në gjatë bisedës, shpjegoj edhe mënyra se si pra ish vendosur qanda nga në kësaj vajze. Pra në... vetë zonjë që është në, në video ka bërë videon. Vetë ajo Pigerisht. zonjë ka bërë, ka filmuar se edhe zoni gjithin dhe gradin e ti tha që ishte një kurth. Pikër ishtë të pakten si pas ekspertve dhe si pas asaj që kemi mundur të mësojmë nga anë ekspertve të kësaj fushë, ka qënë vajza që ka vendosur qando në një pozicion pra që të dukej edhe zyra dhe tavolina ku është kryer edhe akti seksual në institucione dhe si duket kjo akt ka qënë pra i përsëritur në zyra në gjicit për shkak se edhe përsëritur. Dyshohet se ka qenë i përsëritur për shkak se edhe pozicioni i çantës pra pikërisht ish vendosur okay. në pjesën ballore ku kishte edhe pamjen e anës së tavolinës së Zotit Gjici. Dhe dyshohet se është filmuar nga një çantë e posaçme që është e pajisur me një kamër të fshehtë që në fakt mund të blihet për një shumë nga 200 deri në 500 dollar në në AliExpress ose në pjesë të tjera të rrjeteve. Tani me këtë që më thati bie që kemi akuza që bien edhe mbi vajzën e përfshirë në video apo jo filmimi në apo është zyrë publike dhe mund të filmosh si, si, si e parashikon ligji Në fakt edhe vajza mund të jetë e përfshirë dhe mund të kapet nga ligji, mund të themi përshka edhe ditën e djeshme, ajo është marrë në pyjtje pikërish nga prokurorët e spak për të bërë edhe pasyurimin asaj se qëfar ka ndodhur. Si pas kodit penal Fak, është një... Neni... shumë që të pasyurën dhe si. <laughs> si pas, okay. nenit 121 është ndërhyrje e pa drejt në jetën private dhe duke qënë me, me, me indizje për ta publikuar një material pornografik okay. ose pjesën e filmive në mardhënje intime. Si pas këti ligji, pra është nenit 121 121, parashikohet po ashtu edhe dënimi maksimal nga gjobat që parashikohet në kynen, deri në dënim, deri në tre vite burk, pra edhe vajza nëse është e implikuar... Vajza me... është thirur nga përgururia? është thirur, është thirur ditën e djeshme dhe ka marrë në fakt një e, sjarim të shkur të ditën e djeshme, por prita që jetime të vjojnë edhe mëtej duhet theksuar se në fakt dhe spak pavarësisht se ka një përbërje të gjerë, mund të themi si pas shortit i ka caktuar një gruaje prokurore në fakt për të hetuar këtë qështë. Zori Gjithin anë tjetër është thirur për dëshmore? E, ndë, dhe, dhe në këto momente nuk e kemi marrë një informacion të tjilë, për ditën e djeshme, të pak të në ditën e djeshme nuk është thirur, deri në pas ditën e ditës e djeshme nuk është marrë, për pritë që ose ditën e sot, ose në ditët në vijim, pas si duhet edhe dëshmia pra e Gjithit për t'i balafaquar, për po ashtu s'pak do të bëj edhe një një vëzhgim të kësaj video nësë është autentike apo jo, pra do të amarë video në originale nga Ana E. Vajzës. Por nga Ana tjetër, kjo nuk është se, se janë gjallur shumë dyshime mbi autentic autenticitetin e videos, për shkak se vetë zodi gjithë i... e pranojnë në statusin e ti në Facebook, kur dha dhe dorheqen. Gjithsesi janë procedura që kryen nga Ana E. Spakut, për shkak se edhe gjithë si e pavarësisht se bërë një deklarat dërheqje, pavarësisht kësaj a i u mundua që ta implikon dhe politikisht pasi tha i ka ardhur nga të njëtët njërës që a i është përbalur edhe në zjedhet lokale për të 14 maj. Tani, për vajzen që ishte pjesë e videos, ju thatë që më shumë mundësi video është realizuar për i saj, duke qënë se pozicioni i vendosjes e kamerës është i atil që mendojt që është i parashikuar dhe që vajze ishte në DNI, apo ë, ishte para përgatitur gjithshka. Qëfar shkoj keq që Vajza u publikua në rrjetet sociale me fiturin e saj, sepse sa do kosto personale të marrësh në një farë mënyrë është shkatrimi jetës nëse të dalësh në atë atëlloj forme të publikosh ku do në rrjetet sociale, pra ka shkuar diçka keq në këtë planin e bërë prej saj, apo uh, pamjet kanë rrjetur pa dëshirën e saj? Si duket klefi ka diçka që ka një mjetë presioni që synohej. Duket se diçka blohi... ka shkuar keq në fakt në gjithë këtë histori, një është një skandal i madh mund të themi, pasi është rasti i dytë që përsëritet. Kujtojmë dhe rastin e Shukri Xhelilit në pra në, në Dibër, Dibër për, i cili edhe u dënua për veprat e tij që kreu. Ndërkohë duhet të theksojmë se në këtë ngjarje ka dy versione. Pra, është versioni i gjicit që ka kërkuar favore seksuale apo ka shpërdoruar detyrën duke kryer favori intime në një zyrë dhe një institucion shteteror, për është edhe versioni tjetër pra i Vajzës, që në fakt të, të pak nësi pas ekspertve që kemi mundur të komunikojmë, mund të ketë bërë këtë video edhe në një form shantaji mm -hmm. pra ku ndrejtë një kryetari bashkije, por me gjitha të do të jetë spak që do të apërtsaktoj, përsa i përket shpërndarë së kësaj video, ditën e djeshme që nga mëngjesi ditës së djeshme ka pasur një zhvillimet të jashtë zakonshme mund të themi pasi rjeti po shpërthente duke u shpërndarë dhe në Whatsapp dhe rjetet të tjera sociale dhe, dhe si që duke... Duhet censuruar duhet marrë masa edhe në rrjetet sociale është e paloj gjikshme që të hedhësht ato dhe i pamjesh në kushtet ku përdoren nga nga fmi, nga mosha 9-18 vjeq dhe por edhe në të rriturit nuk e kishin për borgjot, që i konim të pamjë ne kam prishur javën gjithës e si, okej? Okay? <laughs> Uh, në fakt edhe rjeti Instagram uh, është hedhur i pacensuruar disa nga këto video tjimash, dhe përmbajtje bë një censur të saj për si duke në këto video. Për i për këtë rasit të shpërndarje si duke diçka ka shkuar keq. Uh, ndoshta vajza mund të këtë njësur në një kudion në një piesë uh, jo të duhur, ndo një kontakti që ka pasur dhe më pas mm -hmm. është bërë edhe piesa virale pra që u shpërnda. Okay. Vin Legat, falenderoj shumë për gjithë informacionet e vlefshme që na dha. Shpresojmë që raste të tilla mos përsëriten, edhe pse duke të vështirë, fenomene të tilla na kanë ndodhur dhe në të kaluarën ndoshta është një esencë e asaj që ndodh realisht në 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 zyrat e bashkive shqiptare pa dashur të akuzojmë as kënd apo të aludojmë gjithsesi janë gjarje dhe skandale të tilla të cilat të të shpifen ë të të shpifin institucionet që supëzohet të jenë demokratike. Vinë legat të falenderojt e njëherë për gjithë profesionet e vleshme që në dhe ne do të ndajemi bashkë këtu për të rikëthyrë sërish ditën e hënë, ndërko kaloni një fundjavë sa më të bukur, pare se të ndajemi duhet ju informoj se për informacionet më të fundit mund në shkojnë në panorama.com.pikal për të ndjekur në më të fundi nga vendi dhe nga botan koreale. Gjithashtu mund në dishtë një edicionet informative në vijim të panorama të me lidhje me korespondentët tanë nga gjithdo të sepje Shqipëris për ashtu me gazetarët tanë aty këndot lajmi. Bajo shiemi së rishë ditën e hënë, kaloni sa më bukur, kujtojmë që nesër është ditë me djedh mund shioni plajin dhe detin. Shiemi të hënë.